E thash edhe në fillim se është një aktualitet që puna rrethon tu fillu prej fëmijëve. Numri i fëmijëve që kanë probleme me deformitetet shtyllës kurrizore është në rritje. Është në rritje dhe shumë bile. Kështu që është mendoj që është koha veprohet te fëmijët arrijet çdo herë sukses. Veç se don aktivitet. Një thënie popullore ekziston që te fizioterapistat ne e përdorim shumë, rrëzuara në rini pasojat në pleqëri. Shpesh herë na ka ndodhur me pacienta që na thonë, jo, bre, s'kom kur gjë, s'majnë me në sen. Ndoshta në seancën e dytë ose tretë, ka ardhë me disi i knaqën me na tregu që kur ka qenë shumë i ri është rrëzu një herë, po ka pas vëzhgimje momentale, mandej e ka harruar dhe kur mos ju ka përsëri. Mirë po tash, më një herë kur kam filluar ngarkesat më të mëdha, një aktivitet më i theksum, nevoja e jetës janë të ndryshme, thot, ka filluar më paraqit kjo dhimbje për shkak që hiç di pse më ka filluar. Mirë po kur është kujtuar ka gjetë gjenezën e problemit që ndoshta një rrëzuar herët në moshat e reja, po indikon tash më vonë të e qenë se nuk është trajtu. Se si kush të ishtë trajtu në kohën e duar, besoj që nuk isha në shpreje. Edhe të fëmijet, po aludoj që të kjetë kujdes në këto fazat rritjes, u rritën me kujdesin ton, maksimal, si prind, si edukator, si profesionist, unë besoj që ma vonë do të kemi një shëqërit shëndosh. Se kemi vepruar në kohë, kemi vepruar në fazat e hershme. A për ndryshe, në që se vazhdojt me kësi trendi, këto deformitete do t'i shojmë në gjdo dytën, në tretin rast, në shëqëri, në rrugë, në qendra trektore, ku do që ne ndodheme. Qëfare janë deformitetet ma zakonshme, dhe përthona, a qëndron të boshti kurizor, apo të ndoni pjesë tjetër e trupit, edhe qëfar loj deformimi ka boshtit kurizor? Deformitetet e shtyllës kurrizore grupohen kryesisht në dy grupe, ato posturale, ose të qëndrimit, dhe ato strukturale. Në kohën e fundit, janë shumë të mëdhaja rastet e kësaj posturales, do të qëndrimit. Aktiviteti i dopt fizik, po flas tash për gjenerata më të mëdhaja, gjeneratën e mesme, ku po përfshihen shumë në pozicione ulën, për shembull punëtorët e bankave, punëtorët cilët punojnë me teknologji, IT të ndryshëm, shumicën e kohës që ata janë ulur. Dhe ata duhet pasur kujdes shumë në inventarin ose në mobilet cilët ata i shfrytëzojnë. Tavolina e tyre e punës, karriket, aty duhet vepruar. Të janë në dy grupet kryesore, e sa i përket deformitetet e shtyllës kurrizore. Shtylla kurrizore është boshti. Kur një shtyllë kurrizore lakohet për shembull në pjesën e sipërme të krahrorit ose deformitetet që në pozicionet e qafës, kemi qafë të lakuar. Qafa lakuar përcjellet përgjatë ka fazit të krahrorit. Ka fazi krahrorit përcjell në pjesën e poshtme të shpinës. Mande vjen kërdhokullat. Një kërdhokull e ngritur, një më poshtë do të thotë një disbalans i qëndrimit ose i posturës e kërdhokullave pason në shkurtimin e njerës këmbë. Do të thotë qëndrimin, na qëndrojmë krejt anash, është filluar nga ana djathtë del në anën e majtë, do të thotë skoliozat nuk shkojnë veç në këtë formë, në formë të shkronjes C, janë edhe ato të shkronjes S për shembull që janë të dy feshta, është deformitet zinxhiror. Nuk deformohet veç një pjesë dhe me mbet vetëm, për shembull, vetëm në krah. Jo, ajo përcjellet, mandej bëhet zinxhiri i mbyllur që do të thotë deri në shput shkon pasoja. Ndikon deri te kom. Nga qafa ose prej shputës deri te qafa. Është problem që përfshin komplet trupin.